Paulo criou-se em Jesus, sentou-se na parte metadita, seja químico, Përshëndetje salavat e selam të dërgojmë bëndoshurit Allahut, bëndoshurit të Muhammedit a.s. familjes e ti shohet ti dhe gjithë atyre cilët e ndjekë në rrugën e ti dhe në ditën e fundit. Në të vërtet Allah të lëshon në një tëmë falëndërim të vazhdushëm që në ka bërë pjesëtar të kësaj feje e cila nuk ka lanë segment tjetës që nuk ka prejkën të qofta e dhe në gjarët më të vogla dhe më të tenta qofta e në aspektin e dinit fejes, apo në aspektin e kombit, qofta e në aspektin shpektorë, ose në aspektin fizik, e që nuk ka në tërëmi dhe nuk në ka caktu regula se që të duhet me ka. Qofta e hula prade në aspektin e trupin edhe angazhimit të individit raport me trupin e tina, apo marja me sport. Për këtë arsye Allah ka thonë Kur'an ja ju ledhine dhe emenu, u të khullu fisim në kefë, u ju të jetë kini besu, ku të mërë një islami në anë e komplet. Dhe se nga një hatë shumë që nga shtë të pikush, do shta pëse nuk e ka qefë, marrë në sport, ose për ndërë arsye tjetër që ta një din, thë që feja nuk e lënë marrë në sportë. Jo, islami nuk është i ti. Për kontrazi, islami në nëndzi për dhe më marrë dhe nëspon. Islami në nëndzi që edhe një kushtu kujtës të veçan trupin. Për që ata e shumë në shumë e jetët Koranit ose në tregime. Për dhe në fanje pejgamberi ka islam, këtë din në afton që një shtu kujtës edhe trupin, edhe në marrës në aktivitet e fiziki. Edhe që është e skurë. Sura e këtë që e kemi tradit me në zonë ditër në gjumaj, shala, se cilë për njeve, Allah të gjëshonë në përshurë atje ku kërë në dretu një popullë dhullë karnenit të s'ke ka qeni fuqishëm. Allah i ka dhona dhe dhije po dhe fuqishëm. Karnu e dhe karnen, inë e gjuqje o në gjuqje mufësidu në fitbar, fe hem në gjallu leke kharqen ala dhe të gjallu bejnëne më bejnëne më sëtë dhe i thamë këj popullë dhullë karnenit të gjuqje dhe me gjuqje janë të poshë regullinën të. Ka më cilë të adoni në kompenzeri, pages, që me lajponi një pen, ose një penges, në styrë dhe neve dhe tyre. Dhulkarimi që nda, kare me e me kemi fiki, rëmë një kajrë. Tha e që a Zotë i mund ka rëmë, është më bajnë një kërë, bëjtë për Zotin, është më një sësa pages, është për tëmi që ju që me nëndë me madhë. A o që ka duhet, a me kry këve, ja. Tha e një një bikuën, tha ndihon një me forës, me fuqin. Pe juve një të ndih me forës, me ndihu, e gjallë bejnë të kumë bejnë sëtë, rëdhëna. Tha, bëjë një mëmi me forës, me fuqi, fuqi punëtore, tha për me e bo një penë, me sjuve dhe ty, me e bo një pengesë. Pejgamberi a Israëm, sahabë dhe të shpeshë nuk ju thëki, kur ishë në të një dalë e jonë, nga bëjke pejgamberi a sonë për nëndzikë më morme, në aktivitete fizike, jo vëshë me qashtën e namazë, po edhe sportin e se bëhet në kohën e qëllume, edhe në vendin e qëllume, edhe në formën e qëllume, të mos i një hapë mësijin, të mos i lanë detyra cilin dhe i kose cilin përson, të mos i një hapë familjës, të mos i lanë në mështëre cilat dhe në negative, po edhe sportin në kohën e mërë që e një kohën, me të vërtit është për jimë të Allah, të është se ma. E aty ka është problem. Për që da e të një shumë me vetë pigambia e sonë, gjumë se me të vërtit, thët i par juve, kishë për qëllim për Ibrahim a.s. thët, batyush juve për Ibrahim a.s. thët, ka qenë harkatari i qëllum, në shëj, në ka qëllim, nuk e ka mëqë. I mërë për shafim për i djetarë të ndaj këtë momentin. Djetarë i madhë, tregohë që nuk ka qëllim në shëj, për i dhe qëllim e mishin e ka ndohë me uqë, cëllë. Të ndër që ti me konë fitarë, të është dësër me konë rëqëja. Ama me konë plus aktivitetit fizik, me konë edhe ona morale që së mëzën asë njërë në më nëmërinë. Do të me tërgu që ti e sportist, po dhe ki karakter. Ti e sportist, po dhe ki moral. Ti e sportist, po dhe i shemë. Ti e sportist edhe i human. Nëse këtu e bashkën me të vërtit, i e shemë si musliman. Për gjallë e sëmë dhe me ndrujën e me,
Në oshën adhe Allahu në aliat, kanë dojnë në të tu këthuj ka thonë shumë dhe vetë hesni për pojnë. Esë, më nërë me kërën vetë mërë në oshën, edhe i thëtë oshën së pashkyrë. Për janë dhe, apo këllë vaktën dhe për që këmë për janë dhe sa me mështime dhe vetë me nga, për janë dhe ka gjithë këmë. Në asë gjithë këmë me familë dhe tëra me kalu, a me shështë një bo, a me hinë hanë familës, për janë dhe sa ka thonë oshën së pashkyrë në kushpja kalu në të. Kanë nga me pejgamber, ja kanë ujë pejgamber e kanë nga është. Ma 7 vjetës, ma 7 vjetës, prapë i thëtë pejgamber e se nga është, ashtë ju prapë. Ashtë ju marja në kushpe në njërë dhe. A tërë është më konë e rejë, në kanë nga e rejë, edhe e rejë, të është prapë në nukë, e pejgamber e se në kërkare të mu. E dhe të është të të është një me një i mështë. Allah është shumë të talentu. Një për lejtësa në muslimat, Allah i ka dhamë fuqin. Dhe di. Ka dhamë fuqin dhe di. Për me ujtë një zullum qarë, është jene vetë që më konë shumë nëmër më të mamë. Pse Allah e ka për me fuqin? Me tregu që i ka nëmësi, edhe kjo. Për që ta ka thonë për i gëmbezo, e muhminu në qawmi, besitari i furë, khajru, wa ahabu, ila Allah, min e muhmini të plakë. Besimtari i furt është ma i dashur dhe ma i mirë te Allahu se sa besimtari i dashur. Dhe tjetë mirë të zërë, ama ma i furt dhe ma i dashur, ma i mirë te Allahu që e që është fëqeshë në. Të karim në herë të pigamezo, ka një grëmë, i njerë të ishin kohë të ushtim të Bulgara, të marë me një aktivitet, me një sport. Edhe ushtim ishin kush për që në buë peshë më të rrë. Pëtë pigamezo që e në të buë, ta pështim kush që ma i furt, kush që ma i furt. Po thëtë pejgamberi a lesë, nuk e tha kjo është haram, zbërë, që në gjatë ka religion, jare. Po thëtë pejgamberi sa, maj forë që sa që që në pëshë, në kujë, të rao, është aj që e morë në vetër e vetër, së të po në vetër e vetër në bëhet në rësë. Ose kër është gjatë në zetë, e në orë vetër ose me rahume me të mesilë e të keqë. Salavatini ju në që një në dëgjumë për të njërë, një udhëcë, ushtarë, i cilë e ka shqiru qëmin aksa në Palestinë që tash është derogru me ljusë më allohë të lëshonë që me ja uletu gjenë në atyri muslimame që ka jenë të vjetë në këto ditë e që pak për njëve interesohën për këtë që është Salahuddin Ayyubi të reguar që shumë është morë në aktivitetit sportive me kalrime përsa sot që ka morë dhije është morë në fizikë moralit ka morë dhije vazhdimisht po njëjtë në ku është morë edhe trupin e ka posë sh është morë dhe në aktivitetin fizikë. Rast tjetër në kemë, pejgamberi a.s. të kalim dhe janë shpetirë, ka gjeni një barin një qëva, i cili për mundje, për jo, s'ka posë kusht tje qenë në shpina. Iqë, këj ka posë e në rukërë. Për thëtë pejgamberi a.s. në rukërë, kësish mëslimanë, tha, qëka po të pengën në po mëslimanë, qëka po të të nërë, qëka të stëpume dhe dëshmë që janë loqë një? Tha one, e kam një kusht për më bu muslimat. Tha më është një dy transmitin. Tha më më rëzu me ju. Kujna për dhe pejgamberi më për jo. Pejgamberi më mund jene me ljudi. Me dhe pejgamberi e këso, po vishka që ka fitoj me tha nëse, nëse të mund. Si për pejgamberi e këso, nëse transmitimin e pora që nuk e ka pra muslimat. Transmitimin dy, dhe të jak një dashme të ta posë, dhe dhe shumë kopeni, dhe të jak një dashme të. Mirë dhe pigamesa ma e i gotë po, a e i gotë i si në po, edhe kopë, si e kopë pigamesa me njerën kë kërshme. Tha tjarës, tha të o Muhammed, që anës e kërshme, tha u kënë zonë pa përgatë, a për edhe, tha po ma. Tha edhe në dy të kërëzaj që ka fitojë, tha të e më ndihë, mirë, a e i gotë i po, kapë e në dy, prapë në kë kërshme. Ku shetim historinë e pigamberi të zonë në detoje, këtë në të të mirë, kusë ka posë qëtë bitonë në bala faqe, kur ka orë me pranë një famë në këtë më shqifë për të të stimë. Se nusë orë me një mëjtë atë që. Pegambe e saunë kërru të të mirë, mas porë një veprimin e porë që e ka bo, janë gjithë këtë të mirë. I dhe të omerë, e shtërën ka përkë. Ka orë ku amë për muslimat, këto i ka të që, a për një shtërën njërë i dhe që, nëse është për qëllë një modë forë Për që ata pejgamberi sa vjetë në dy të qenë në këkërshme.
e să fie altul, ea, dar el îmi trece, nu, să ce-a fi tăi doar, să trag în din, da. E ca o prape, că vei să mă împrânt, că știu, că tău Muhammed, pași răzut, că ce-au fost, cuși para te, în lume, ce-ți știu scăpi. Că tu mă învărte, tine, de lume, zut. Că ce-i șurii, fuci și nu că. Că deși mă s-au nouă și nu, că tine, de lume, tine. Ma se prame islam për jameco, në mësën me to që atë sporti, atë vëndije që Zotit ty ta kalon. Që ato që kete, shfridzoj një ofru njerëzit ka mira, shfridzoj njerëzit njëftu, në fejnë e Zotit. Për që ata trekot një veprimi një qitë që ka qenë për levizës islame, një njerë shumë që ka, po jo musliman, s'ka pos kush që i afruen. Njëra vetë një afrua tina ka qenë në mësu një hobbit tina. Qa o konë hobbit tina, o konë më borë me tluma. Ky muslimoni s'ka pas haberë me tluma më borë. Ka shku kur gjatë, ka mësu lojt e tluma dhe qysh, flitrojnë dhe qysh, këthej e në sot, shku lartë dhe keti ka mësu, kër i mësën një afrua të atina dhe tu fërë për tluma, e afrua me shtemi për në mëslim. Ato shtë ka dohë zërë, shfrujë dzërë një afrua njerëzë. Kër e prabej e kërë e islami, i thëtë pigambe e sot mërë edhe doshme e dhe të së më vërë. Vërë për nërë që të imështu dhe pizjanë të qëkën. Që kjo është vërota? Vërota në mërë. Pigambe e islami një hadith për në atërgu që duhet, pa tjetër, si dhe mos të rinjë e islami që i ka një rinjë të pasë dhe këmë të rëndat, duhet më marë me sportet ndryshme, ka thonë pigambe e sot mësën një ofrinve që duhet, pa mësën një ofrinve duhet, mësën një amëllotë, mësën një gjutje në shqeri, edhe kalimi, në të kohë që duhet në kamë, ka thonë mësën një amëllotë. Me këto pigambe e sot për nëndi që duhet me konë edhe sportistë. Sportisti i qëllu, edhe shemë që është, e pranën edhe rëpjë. Pranën edhe rëpjë, së nëto gjatë mund t'i me fitu. Kanë e rëpjë, ta e ka jetër. Devja pejgamberisë, se da ka posa në kasua, kështu është qëjtë devja pejgamberisë. Ka qenë shumë është për në gorë, s'ka posë kush, devja që i të po. Edhe një ti, në kohën pak për abdikës pejgamberisë, vjetë një beduinë. Me devën e vetë, edhe për thëtë pejgamberit a isra, a i shtimë të devën, në bulgohë. Edhe dorënë, devja pejgamberit sa me devën e tina dhe, ja mu, devja beduin, devës pejgamberit e sa. Shurët e pejgamberit sa, i kopë në mërësi, i kopë si kletë, edhe i nabë, që është devën e pejgamberit me mu, pejgamberit sa për këqyrë të tjilë, shurët e vetë pëshet që i vetë luar një nabë. Tha vëllohi, Zotë e ka bu në këtë dynje. Në këtë dynje e ka bu që nuk ka sen që e ngritë përve që ka të mundë në herë. Nuk ka sen që gjithë mund kemi fitu në herë mu. Gjithë mund nuk shkëm që të po kemi kumë një mu. Në herë ndonë në mu. Për u dhe që është për hu. Me ka zhu më ratë. Ato që e ka zhu, komptare e ju pra. Me të vërtit, dështë shumë e kemi posë tërë dhe kemi posë frikë që kanë me buën do një eksens. Ka me dhoni pasyri jo në mirë, para bojës. Aja që ka na kemi fitu tërë, nësë kemi fitu me gogurë, kemi fitu me karakterë, kena fitu me moratë, kena fitu që na kemi kalëzu që na s'jemë si kuratë. Na nuk e këthejmë të keqen me të keqen, na e këthejmë të keqen me të mirë. Na e muslimanë, na kalëzojmë që kemi identitetë. Po e shirek se në vëdhemi e mbi, nësë të lasë, në gjami nësë atë në kështemë. Këshin po kryzohë, këshin bravo, muslimane këshin të në të zëjza që kërë shkiru muslimane, pa të mundësime po masore në këpërë. Edhe e njërë për i kështerve për i thëtë Salahuddin. Tha o Salahuddin, që ka puna ju dhe tha, në këna për që kërë nga i buë zië masi, këni mu hakmo. Për i thëtë Salahuddin i tha, nësë jemë si ju. Shkërë, nësë jemë si ju. Në e muslimane. Ka dojnë që kemë karakter, edhe në gjoshtë e luftit, edhe në sportet, edhe në gjithëse nga kemë moralë, në hemë shërë. Për që ta, shohë në rozë shumë e përë nësim që me kuptu islami në hakikat, me kuptu islami në vërtit, thërpësu islami që të ndohë dhe pikambeja sot nga kanë tijë, pa dhe me forë shërë në gjithë mund në vepri në tura cilë në buaj. Njëtë në kohë, mos të kamëm që Allah zhërë shumë të në predimi që nga me kohë
çdo punçim mbi avon hokun edhe me kohë shahu për tjerë. Inshallah Allahu inshallah ne punë si që me kohë më të vërtetë për këtë lloj muslimanëve. Inshallah Allahu që shkon në muslimanë si që inshallah Allahu që shkon në punë si që ne na mund të jemi që ne kur kohë ja të stafim.